është kërkes pakt në atë përvoj politike që ne kemi. Partia e parë zakonisht merë dy postet kryesore, ekzekutimin dhe kuvendin. Ju kuptoj, mos e shikoni ka qështisht, dhe jo them, fillimi i negociatave të vetë vendosis dhe të LDK-s, i cili nuk është bërit dukshëm, po falë kolegve tanë që ne kanë hapur në Kosovë, ka qenë gati matematikë. Të më thënë, njëri zgjidhet i pari dy dikastere, pasaj tjetëri zgjidhet e dy. Pasaj vinte rada e tjetëri zgjidhet e dy, dhe mbaronte tjetëri me dy. Ka jo që shikoj nga ligjërimi zotit Mustafa, shikoj të qartë që kemi të bëjmë me njëri realisht shumë të kalitur për negociatat tila, dhe njëri cili ashtu si Albin Kurti, tregojnë që nuk janë shumë të pasër me publikun. Sepse gjërat realisht që po negociojnë, akoma nuk janë bërë të dukshme, realisht kleçkat ku ngelin për presidentin. Tani, t'ju them diçka, unë nuk besoj që akoma zoti Mustafa ta përballoj postin e presidentit, sepse jemi në vitin 2021, dhe ka dhe një problem tjetër, që të dyja partit u duhet edhe ndim tjetër për ta zgjedhur presidentin. Dhe i gjithë procesi për zgjedhjen e presidentit mbulon të gjithë pakënaqësit që të dyja formacionet kanë me njëra tjetër. Tani, Ministria e Brëndshme nuk është aq e lehtë për të kërkuar. Ministria e Brëndshme ka shumë atribute në Kosovë, të cilat LDK-ja do t'i mbaj për vete. Nëse dëgjove, Isa Mustafa na zbulon diçka, thot Albin Kurti është i gatshëm të na japë presidentin, po do një ministri më tepër, ndoshta për të zhbalancuar nga 5-5, do t'a bëj 7-6-4, ndoshta. Me të gjithë të drejtën, vetë vendosja, do të ruaj imazhin e formacionit të vetë, sepse kjo qeveri do ketë fytyrën e vetë vendosjes. Kosto më madhin betë dhe saj. Absolutisht. Dhe, do të them diçka, LDK-ja ka pas dhe herë tjetër postin e ministrit Brëndshëm, dhe është përballë me shumë problematika, korupcion, shumë padrejtësi e tjera e tjera. Dhe me të drejtë, vetë vendosja e kërkon kundrejt konçensioneve që ta ketë ajo si dikaster, ashtu si që po kërkon të ketë dhe dikasterin e ministrit jashtëm, sepse ministri jashtëm dhe kryeministri do përpallen me negociatat me serbët. Dhe është mënyra se si kjo qeveri të fitoj imazhin ndërkombëtar. Ajo që shikohet nga kjo duket e para, të dyja partit nuk duan që procesit të mbaroj, sepse shumë i vështirë dhe zgjedhjet e reja. Duhet të mbidhet kuvendi, dhe në kuvend duhet të jetë një sasi e caktuar për të krijuar mundësinë për zgjedhjet të tjera. Nuk është kaq e lehtë edhe zgjedhjet e tjera. Dhe është një sistem maraton të dyja partitë nuk e përballen dot. Në rast se zbehet qeveria, mund vazhdoi kështu si është? Absolutisht. Absolutisht. Po çfarë duhet për ta? Kush e çon vendin zgjedh para kohë? Ka, të them, ka tre skenare. Ka tre skenare për atë që do ndodhi në Kosovë, dhe e vetëmja gjë deri tash kemi modelin e vitit 2014, që procesi formimit qeverisë ka zgjatur 4 muaj. Ka vetë një të kleçk në kushtetutën e Kosovës, e cila e pengon në këtë rast. Se si të thash, përndaj ka del problemi sistemi zgjedhor në Kosovë. Tani, kalëm prapë të kjo, unë besoj në ditët e tjera do kemi prapë shumë zhvillime. Kjo? Dhe realisht, Albini nuk është dorëzuar. Albini të ashtë i po bëjt lojtar, po bëjt lojtar i vërtet. Sepse realisht po e let topin në zonën e... Po ja ktheu për gjigjen Isa Mustafa. Ja ktheu për momentin, por impakti fjalëve të Albinit dhe qartësia Albinit është shumë e madhe, sepse i gjithë këtë diskurs me ekuivoke që ka bërë zotin Mustafa. Jo, ekuivoke, a i dhe është i qartë Mustafa, thotë. Dua presidentin, dua kryetarin e parlamentit dhe gjysmën e qeverisë. Jo sa Albini. Albini e sqaroi shumë mirë. E sqaroi gati në mënyrë matematike. Po këtë gjë nuk është e vërtet për këtë, dhe në Kosovë kanë një vedije shumë të madhe që kjo që po thot zoti Mustafa është thjesht për të ruajtur nga ai impakti sulmit që ka bërë vetëvendosja. Unë besoj që mbas dy ditësh do kemi prap takime të dy krerëve.